Mirëdita të gjithëve. Faleminderit që sot jeni në përgjigje ftesës së sonë për debatin e 7 që FAL dhe PIPS organizojnë me kandidatë për Komunën e Prishtinës. Siç e dini, do të thotë kam jetur edhe ne dhe besoj që do të shihim javën që vjen, do të thotë në debatin e fundit ndoshta. Mirëpo në debatin e parafundit ne në këtë seri debate kemi të ftuar Visar Arifajn, i cili është kryetar legendari partisë Fort, si pas emrimit zyrtar të partisë. Visar, faleminderit shumë që i përgjigjesh këtij sesion. Faleminderit për kohën e çmueshme që po ndan bashkë me ne. Formati i debatit e dini që i merr më shkolla të bën një komentim dhe pyetje sigurisht bashkë me Bekim Kupinën. Bekim Kupina është vjen nga koaditore, gazetar, redaktor për zgjedhje. Pastaj do të ketë një diskutim të hapur, besoj edhe kryetari Arifaj do ta ketë qasjen e njëjtë me pararset e tij, do thotë në këtë forum. Faleminderit edhe një herë. Ndoshta si pyetje mund të shkoj pse Partia Fort edhe pse kandidimi për kryetar të Prishtinës prej jush. Faleminderit. Së pari desha që ju falenderoj edhe për ftesën. Kjo dihet se është një përgjegjësi e jona që gjatë fushatës të vim në kësi diskutime dhe të bëhem pjesë informimit të qytetarëve në lidhje me politikat tona. Kuptohet që pasi që të përfundojnë zgjedhjet ne do të zhdukemi dhe nuk do të i përgjigjem asnjë ftese të spaku deri në zgjedhjet e ardhshme. Pse Partia Fort? Është një momenti dhe fryma se si është ndërtuar politika në Kosovë, po jo vetëm Kosovë, po edhe vendet në rajon, sidomos, detyrimisht e ka kriju një gjendje, e ka kriju një situatë që të lindë Partia Fort, pra nuk është që është dashë të jetë ndonjë ide kështu shumë e jashtëzakonshme kjo, është një gjë shumë natyrale, ndoshta që të krijohet një parti e cila paka shumë edhe e përfshin ato që kanë gjitho parti tjetër, pra të mos si mbetet as kujt ajo mangësia që e ndin në vete kur e mbështesin njërën parti eksistente apo tjetërën, pasi që ato janë shumë jo komplete dhe kështu në një mënyrë ne kemi tentuar që ta krijojmë një parti e cila në vete e përfshin tansin e partive tjera. Tash, pse unë kandidoj, ajo është përshkak se ne jemi një parti shumë demokratike dhe kuptohet me pajtimin e gjithë nënkryetarëve dhe nënkryetareve. Unë ja kam besuar vetit edhe këtë përgjegjësi të kandidojmë për kryetar të komunës. Kuptohet, vitin e ardhshëm ne do të kandidojmë edhe për qeveri dhe ambicet janë që të bëjmë edhe kryeministër në mënyrë që të ndrojmë edhe kushtetutën e cila e ndalon për kandidimin për president, sepse aty duhet të jesh spaku 35 vjeqar. Kështu që kryetar komune, kryeministër vitin e ardhshëm, në mënyrë që të ndrohet kushtetuta edhe pastaj vazhdojmë. E qartë, do të thotë ju jeni emërusi përbashkët gjitha partive politike, a do të thotë kjo që ju po synoni që të merrni shumicën absolute të votave? Edhe për Prishtinën, po edhe për Partinë Fort. Është e vërtet që, po tash këtu, është një qasje pak ma ndryshe, është, ne gjithmoni kemi 100% të votave, përshkak se edhe partit tjera një ndim si pjesë tonën, kështu që edhe përqindjet e tyre, jo në një farë mënyre përqindjet tona, kështu që është vetëm në një farë mënyre ndarja të cilën ne vendosim të bëjmë me zveti prej asaj të rëndësie që janë votat e qytetarëve. Po kjo nuk do të thotë që keni pas në takim me kryetarët e partive aktuale, do të thotë me që po i konsideroni që brenda jush. Nuk keni pas në takim me... Takime nuk kemi pas, po kjo nuk do të thotë se janë të nevojshme ato takime, janë disa gjëra që thjesht mund të nënkuptohen dhe të mire vesh me zveti edhe pa pas nevoj për takime. Nuk ka pas në shqetësim për kryetarëve tjerë të partive politike, dërisa ju keni thënë që mund të flasë edhe në emën të kryetarit Mustafa? Jo, nuk ma mërë mendja
në të kundër të nëmë besoj që ata e ndirë shumë mirë që e kam pas dikënd aty që ti mbroj ata dhe ti përfaqësoj edhe mendimet e tyre. Unë besoj që edhe kryetarët e partive tjera janë të lumtur që e kanë këtë afërsi me neve dhe besoj që ata e shojnë si një gjithë mirë dhe prezencën tonë në skenën politike. Mirë, po deri me tash nuk keni pas ndaj përfaqësim të ideve të partive tjera politike përpos të kryetarit Mustafa? Tash, ajo është i vetmi që ka mungu, kështu që është dashtë pak më shumë të fokusohemi edhe tek qëndrimet e ti, po edhe përshkak se si kryetari deri tani shumë i komunës, ai punët e ti janë ato që duhet të përmendur më shumë ti. Faleminderit. Po besoj që të kalojmë më njëherë diskutimin me Imerin. Imer, po konsiderojmë do të thotë që ke qenë vëzhgues i mirë i fushatës deri më tash, komentet dhe pyetjet eventuale për kryetarin? Spari, unë jam konflikt interesi, besoj se kur gjithë këto për shkak se jemi nën kryetar, kështu që në farë formë kjo më kufizon që të shtroj pyetje apo të bëj kritika. E dytë, jam shumë i kënaqur që kryetari është këtu, për shkak se dje siç e dim nuk gjeti kohë të shkojë te Erdogani, është gjithashtu e rëndësishme. Dhe e treta, gjithashtu jam i kënaqur që ka ardhur personalisht, nuk e ka dërguar ndonjërin nga dublerët e tij. Këto besoj se janë tri elemente që qysh në start e vënë në një far përparësie. Konsideroj që Partia Fort është tash për tash, po besoj se tillë do të mbetet partia më serioze në Kosovë. Pse e them këtë mu për shkak se gjitha premtimet që japin në një mënyrë shumë serioze, ndryshe prej partive tjera, të cilat premtojnë shumë, po premtojnë gjana jo të realizueshme. Në këtë rast Partia Fort dhe kryetari Arifaj në fakt premtojnë gjana që janë të realizueshme. Qasja interesante e partisë Fort, nuk e dia do të ndroj me ofrimin ose me afrimin fakt datës 3 nëntor, kur po them se a do të ndroj, e kam parasysh se pavarësisht se kryetari mendon se mesazhet e tij në fakt tashmë janë shumë të qarta, i merr vesh të cilët qytetar prej aty në më 3 e deri tek të vjetrit. Megjithatë, ndoshta përmes sqaru pak më shumë këtë çështjen e mesazheve që jep Partia Fort, a do të ketë ndrim të qasjes në kuptimin e mesazhit se tani jemi në fushatë zgjedhore, data 3 nëntor do të votohet, do të bëhet kryetar sipas paralajmërimit, po do të jetë pjesë e asamblesë komunale pjesëtar të kësaj partie. A do të presim, do më thonë, ndrim të qasjes, kuptimin e qartësimit të mesazheve, për shkak se nëse thuhet se ku dion do ta realizojmë për shembull autostradën prej Bregut Diellit përmes bibliotekës kombëtare, që unë e quaj autostradë kombëtare, atëherë si do të përkthehet kjo pas marrjes së besimit nga qytetarët dhe përgjithësisht që do të jenë Partia Fort ndaj qytetarëve. Okay. Sipari, po jam pëndihem shumë i lumtur që pas kemi qenë kaq të suksesshëm në gjetjen e dublerëve, pasi që nuk u vrejt që sonte këtu është një dubler. Kështu që po e përgëzoj punën e mirë të partisë. Qasja nuk mundet me ndru në asnjë mënyrë. Ne sa do që kemi thënë që jemi shumë fleksibil në parimet tona, ajo është ma shumë tek parimet, tek premtimet, aty jemi fleksibil, ato mund t'i ndroj mirë, po qasja është kjo dhe kjo do të mbetet për gjithmonë. Është një qasje që ne shumë si ma të sukseshme dhe ata që ndoshta ende nuk e kanë kuptuar, si është du të gjejmë mënyra alternative për t'i indoktrinuar edhe ata. Faleminderit, Bekim. Po, natyrisht edhe unë ndjehem mirë që për herë të parë kam fatin me jetu në të njëjtën periudhë me kryetarin legjendar dhe me subjektin e tij, Partinë Fort. Është pas se
ka qenë nevojë imediate që sfera politike kosovare të pasurohet edhe me një subjekt të këtij formati, jo për tjetër, po për faktin që është i vetmi subjekt politik që kam rri me kap në esencë problemin me cilin përballet Kosova, edhe ato pikrisht duke zbatu një teknik të refuzimit estetik për ato që ndodhin në përditshmërinë kosovare, dhe ma merë mendja që kanë kap sensin, unë isha ndalë paka shumë të formimi i subjektit për cilin kryetari legendar edhe një përgjigje, por nuk e pata fort qartë, mu duk që keni asociacion tipik me ngjizjen e Jezu Krishtit. Nuk dihet autori, në kërkim të autorit, domthonë. Së dyti, më intereson pse në programin tuaj deri tash nuk keni përmend ndonjë ofertë për burrat. Për shembull, pse nuk e keni një ofertë për të organizuar kurse për burrat, për të mësuar ata të lojnë enët në kohën kur po shihet që ekziston një diskriminim i hapur ndaj tyre në Kosovë. Së dyti, pse nuk ka një dubler për kryetarën e forumit të grave të Partisë së Fortë? Dhe së treti, më intereson me 3 nëntor, a do t'jeni kryetar, legendar, apo i fort? Tregull, fillojmë pra prej forumit burit, pyqen, për shkak se kjo nuk transmitohet direkt, atëre në retrospektiv, në duhet me tregu që të premten, që i bjen një ditë nesër, apo së përdi tash në retrospektiv cila premte i bjen. Forumi i burit brenda Partisë së Fortë ka përgatit një fletushk me instrukcionet cilën ka mi a unis apo ja ka njës me post një grupit të madhë të burave që jetojnë në Prishtinë në mënyrë që të domestikohen edhe ata dhe të mëson që të pavarsohen në një farë mënyrë se deri me tani janë shumë të varur nga të tjerët për gjëra shumë bazike që janë vetëm për mbijetesë. Pyqja dytë ishte. Pyqja do thotë themelimi i Partisë Fortë me Jezu Krishtin. Është në një farë mënyre nuk mund ta marr askush meritën e themelimit të kësaj partie, është diçka në cilën kanë kontribuar të gjithë dhe është rezultati i mundit dhe punës apo mos punës të gjithë neve, të gjithëve përreth. Kështu që në fakt këtu shumë meritor janë edhe vetë partitë tjera që kanë ekzistuar deri sot, që është ndo të apranoj, po të mos kishin ekzistu këto partitë tjera, nuk ishe ekzistu as partia fort, ne jemi shumë të mvarun edhe nga vetë ekzistenca atyre, pa ta ne së të kishim kuptim. Puna e sigurimit, kjo dublerve është bërë ma shumë jo për shkak që sigurie, po për shkak se për të qenë ma afërt me qytetarët, pra për të shumë fishu prezencën time, është dashur që t'i krijojmë edhe këta dublerë. E kemi thonë edhe ma herët, është paka shumë njësoj si të jesh dubler, si të jesh originali, pasi që nuk ka shumë pun të kryesh, është ma shumë vetëm që të jesh prezent dhe ti dëgjosh halët e njerëzve, kështu që ata po e kryin punën shumë mirë. Dhe për këtë arsye edhe nuk ka nevoj që të ketë dublere edhe për nënkryetaren që është e forumit burit. Ne jemi parti cilën e dom popullit dhe nuk e shojmë të logjikshme që ne të kemi sigurim fizik në përvendet ku shkojmë ne, pasi që e dim që nuk ka gjasa që të ndodhën të një gjë e pa dëshirua. Edhe treta, në 3 nëntora do t'jeni kryetar, legendar, apo i fort? Po, këtu e përmendi edhe Petriti, emri, titulli zyrtar është vetëm kryetar. Kja legendar është kështu një far epiteti që e kam fitu kështu prej respektit të tjerëve, prej nënkryetarëve dhe nënkryetarëve, po edhe vetë prej popullit cilët janë shumë të lumtur me veprat e mia deri sot, kështu që titulli legendar ka me mbet për jetë. Është diçka që nuk ndron
varsisht prej zgjedhjeve. Kryetari fort, kryetari fitimtar, gjitha mund të jenë mbi emra të mundshëm pas tre mentorit mirë, po ajo të cilën unë e preferoj është kryetari komunës. Faleminderit. Po besoj se mund të ketë bisedë interaktive tash. Nëse është një mikrofon. Okej. Okay. Një prezentim të shkurt edhe. Okej. Okay. Unë jam Rinora Gojani. Kisha dashur me ditë se cilat janë tri projekte që ju bëjnë krenar për projektin edhe për ofertën që ju e keni për Prishtinën, edhe tjetra është sa kohë keni me kushtu për takime me qytetar, masi ju të zgjedhëni kryetari Prishtinës. Faleminderit. A pëmarëm një me një, nështë është ma mirë. Okej. Tri projekte cilat na bëjnë krenar, mu më bëjnë krenar gjitha projektet që ne i kemi, është fështirë me thonë që janë tri ato që më bëjnë krenar, po tash ndoshta përshkak se është fushat elektorale, mu më dhët me thonë që jam krenar për ato që i pëlqenë mas shumë të njerëzë, që më sjelin mas shumë të vota. Kështu që prej atyre, prej gjithë këtyre, besoj që projektet për kulturën që kemi ato tash po i fusë në një grup, jam shumë krenar me gjithat prej tyre dhe besoj që edhe vetë qytetarët kanë me qenë shumë të lumtur me muzeun e identiteteve fiktive, me galerine premtimeve të mbajtura, shpellat që do të krijohen në Prishtinë. E tjera, kështu që për këto jam shumë krenar dhe besoj që do t'ja plotësojnë imazhin Prishtinës që i ka mungu ndoshta deri sot. Autostrada, ajo është vetëm e vetë kuptueshme, pasi që edhe kjo është praktika me cilën është shku edhe deri sot edhe kemi pa që po ka shumë sukses, njerëzve nuk ju intereson aq shumë për shëndetin nëse ata nuk mund të vozisin aq lirshëm me veturat e tyra. Gjithë ne e dim që për qytetarin ato mjeti është një nga posedimet më të rëndësishme, pasi që e vrejmë edhe se sa rëndësi kushtojnë me duke pastruar, duke mirë mbajtur. Është një shpërblim i qytetarit nëse krijon autostrada. Kështu që nuk është me rëndësi shëndeti, arsimi, këto gjërat minore, nëse nuk e ke infrastrukture në qytet që ta mundëson me ngas ato mjetin në shpici që vetë qytetari dëshiron. Edhe ndoshta një projekti i tretë, cilin, vendet e punës, këtash në fillim e di që kemi prentu 12.000 vendet punës në administrat të komunës, mirë po e pam që kam fillu me na kalu me premtime gjatë fushatës, kështu që dje e kemi ndru me këshillim me ekspertët tonë, e kemi rishiku mundësit e vendeve treja të mos punës, si po i quajmë ne, do të arrisim numrin në 60.000, aty do të kenë përparësi punësimi familjet Gashi, Berisha dhe Krasniqi, pasi që në një shikim që i kemi bë listave të votuesve del që rreth 24.000 prej tyre janë prej këtyre familjeve, kështu që është një mënyrë shumë e mirë për të mbledh këto vota. Kuptohet këto vende janë vende mos pune, ku nuk kanë nevojë, është vështirë me gjithë aktivitet për gjithë ata njerëz, kështu që ata vetëm do të jenë të punësuar dhe s'ka nevojë të ta kenë ndo një post. Ndoshta mund të pajisen me nga një e-mail zyrtare dhe kartë vizita. Dhe ka që është obligimi tyre, ata pagat do t'i marrin mujore. Në fakt edhe këta punëtorë që vetëm janë në komunë, ne e kemi pa që shumë letë edhe puna atyre mund të digitalizohet dhe shumica atyre nuk do të kenë nevojë të punojnë, mirë po ata nuk do të largohen nga puna, ata do të vazhdojnë vetëm të mbajnë postin e tyre, puna kryhet në mënyrë automatike. Edhe sa kohë kushtojnë për takime me qytetarë? Sa kohë kushtojnë? Për moment, pas ardhjes tonë pushtet, kuptohet do të kemi shumë obligime,
Dhe ne e dim që qytetarve nuk ju intereson edhe aq shumë politika, nuk ju intereson se me qka po miret kryetari. Ne do të kujdesemi që qytetarët jenë sa ma larg politikës. Kryqëm për të mire në qytetarve do të zhdukëm spaku deri 2 muaj para zgjedhjeve të arshme për të mire në qytetarit që t'i lejmë të qetë në jetet e tyre të zakonshme. Bashme dublerët, apo dublerët të ekzistojnë? Jo, s'ka nevoj. Pas gjedheve nuk do t'ket nevoj asë për dubler. Fëndirit, Dren? Tung, visare, Dren Shaini prej Lëvizës për bashkem. Falë, tung, kryetar. A do t'ishte e te për si përgjësi të kërkojmë da jush, e kem po ashtë përshu kryetarit të anishëm i Prishtinës, krejt faja t'ja lem procedurat prokurimit në qështjene të nderve, a do t'ishte e te për që ne së qytetarë të kërkojmë nga ju që veti mërë një nëndorë gjitha procedurat, vetë vendosni për tenderet, që vetëm për faktin që ta dim saksisht se ku pëmbet përgjësia tenderve, dhe e dyta, a do t'ishte rrugës të mendoni të hapni një institut të përvojës së punës, kandidatët që kalojnë atë institut paktën të aplotsojnë, kur konkurojnë për pun të aplotsojnë atë kriterin e përvojës punës, me diplomën e atë instituti, do t'a përdornin. Faleminderit shumë për pyetjen. Sa i përket përvojës të punës, neve na duket e panevojshme, në fakt, si kriter ai duhet të eliminohet si i tillë. Duhet të jepet përparësia atyre që nuk kanë përvojë pune, se në këtë mënyrë edhe i inkurajon të miren me ndonjë aktivitet, ndoshta edhe kur dikush e bën një përvojë pune që ata të, nëse mund të shprehem, mos bën bajat me punën e tyre, ndoshta duhet të shkarkohen. Si të krijohet një numër i viteve në cilën dikush ka punu në atë profesion, atëherë ndoshta duhet ta orientojmë dika tjetër në mënyrë që t'ja bëjmë jetën pak më interesant. Sa i përket arsyetimeve, unë krejt që ka mund të them është se ne do të bëhemi shumë kreativ për të gjetur arsyetime në projekte cilat ngecin. Edhe unë pajtohem që arsyetime cilat i episod Isa Mustafa janë të mangëta dhe duhet të angazhohet një grup shumë e madhe ekspertëve cilët do të rinë duke përpiluar arsyetime shumë të elaboruara, ndoshta edhe ma konfuze, po, që të mos jetë vetëm një arsyetim. Ishte qështja do t'i merë një ndorë të nderet, në fakt, ma spesifikisht. Ajo është punë sigurie, në mënyrë që... Kanë kompani ka të regjistru? Në mënyrë që të shkoj puna sa më mirë, sa më rjedhëshëm, që jetë më kontroluar, atëre ajo kuptohet që gjithë të nderë do të jetë i kontroluar në një farë forme, apo tjetër nga partia, po kuptohet ato do të jetë të hapura dhe publike për të gjithë. Një pytje përre se nështë të me kalute i miri? E thash që ka konflikt interesi, apëshë s'ka është pytje. Kjo është pak sinqerisht... Qetsuse. është pak qetsuse nështë ta. Të projekte që janë prezentu, ta zonë projekti shpela është interesant, po një farforme duke i pru këto shpela në Prishtinë, të zamë, unë e sho edhe humbje shumë të madhe dhe të hyrave, të zamë në komunë Lipjanit, ose të Parisit, që po e quin tash. Qa mi bo shpela zgadime, sa do të kishim ujtë me bo një farlidhe me stune shpelave, në mënyrë që me marë pare ma shumë, edhe qytetarë që vinë Prishtinë, mësë mu knaqë nështë ta veç me këto shpela që po besoj që do t'jen legendare, do t'jen shumë dvjetra, për shakë si vjetërsia në këtë rrasë është shumë rëndësi edhe për mu si qytetarë, qysh me bo që me bo një farë lidhje edhe me logjikën që Lipjani tashma si Paris që është, i ndimon shumë Prishtinës. Nuk është letë që të thuet se jam, po mdoj nuk është njësaj si të thuet jam kryetari Prishtinës, si të thuet jam kryetari Prishtinës një qytet afër Parisit. Jo, në fakt, ne nuk e kemi parë si problem këtë punë, edhe ne edhe do të përdorim në të ardhmen si slogan të Prishtinës që është vetëm 30 km largë Parisit, kështu që është një përparësie, jona nuk ma mërme që shpelat e Prishtinës do t'i bënin domë asaj të gadimes, kështu duke i jahumbur vizitorët, nëse mund të temë, për kundra zi...
duke pas parasysh që ai vend do të bëhet si Paris, ata do ta kenë tash një fluks të madh të turistëve dhe edhe Prishtina do të përfitojë prej saj. Kështu që nuk e shoh ndonjë pik konflikti këtu mes projekteve tona që kemi për Prishtinën dhe atyre të Lipjanit. Është besoj që do ta kemi një bashkëpunim dhe një mirëkuptim mes nesh. Kuptohet edhe shpellat tona do të kenë karaktere të ndryshme, varësisht edhe prej mesazhit që ne dëshirojmë t'ia japim vizitorëve aty. Bekim? Jo, unë kam bindin që ndoshta më mirë do të ishte me IDU në formë të krijimit të asociacionit të shpellave të Kosovës, duke pas parasysh faktin që Kosova po jeton me idenë e formimit të asociacioneve në veri, një jugë, në lindje, perëndim, do shta edhe një asociacion i shpellave kishë mi bo dobi Kosovës, se do të ishin lidhë si që tha i meri ndër veti, dhe do të ishin më funksional, më profitabile, dhe do të jepim një mundësi gjithë përfshirë se dhe qytetarëve të Kosovës për mi pa ato shpella dhe mi kombi idete njerëzve që jetojnë këto shpella. Për asociacion, në fakt të kemi propozu që do të krijojmë edhe asociacionin e komunave të Prishtinës, e cila i lidh të gjitha komunat për rreth me Prishtinën dhe në këtë mënyrë edhe mund të krijojmë projekte të përbashkëta të cilat i prekin të gjitha komunat, duke pas parasysh që sidomos edhe kur vjen puna të transporti publik nuk mund të jetë diçka vetëm e Prishtinës mirë, po duhet të bëhet në bashkëpunim edhe me këto komunat në afërsi, kështu që asociacionet janë një pjesë mjaft thelbësore programit ton. Tash nuk mund ta kufizojmë në asociacion vetëm të shpellave, po besoj që si asociacion i komunave të Prishtinës edhe këto do të përfshiheshin në të. Cili është propozimi, do të thotë më konkret se kemi dëgjuar, të paktën përmes deklaratave për themelimin e disa universiteteve, brenda Prishtinës, do të thotë brenda do të lagjeve. Cili është pozicioni me specifik këtë drejtim? Jo, unë ta zëm një pyetje konkrete, mbasi që jam banor i Ulpianës, çka ose cilin universitet ta themelojnë në Ulpian, cili është plani i partisë fort? Tu bazu gjithmonë specifikat e lagjës, se nuk o njësaj si kur me themelu në Matiqan si në Ulpian, dorën zemër tash, edhe cili, si me thonë, vend në lagje kish me qenë ma praktikë ose ma i preferumi prej josh? Po për shumë, për Ulpianën, Ulpiana ka një problem. Po, jetërsin e ka, po mendoj edhe në emën edhe në... Po, është e ka një problem për momentin i cili mund të shfrytëzohet edhe në përparësi. Ka hapësira të gjelbërta, cilat ende janë të pashfrytëzuara, dhe cilat mendoj se do të ishin një hapësirë shumë e përshtatshme për ta krijuar aty universitetin. Të është kuptohet që nuk kemi vendosur ne se... Specifikat e universitetit, ajo do të krijohet hapas hapi, sepse ne nuk tentojmë që gjithçka të kemi të planifikuar paraprakisht, pasi që na pëlqen më shumë të lejojmë vetit liri në improvizim. Pra, projektet tona fillojnë me një ide, po rrugës gjatë realizimit mund të na dalë diçka krejt e re, diçka krejt më ndryshe që ndoshta nuk e kemi menduar më herët. Kuptohet që shumica e njerëzve shkojnë dhe studiojnë ekonomik, atëherë besoj që fakulteti ekonomiku do të jetë i shumë fishuar në gjithdo cep të Prishtinës. Ajo që ka ne do të që planifikojmë dhe që do të kemi parasysh në themelimin e universiteteve është dekurajimi i studentve të që tentojnë të orientohen ka shkenca. Ne do t'i dekurajojmë që studentët t'i zgjedhin ato drejtime për shkak se e kemi vrejtur, po ndoshta e dini edhe vetë që nuk ka rrugë të mirë. Si shkencëtar, çfarë pune pret të fitosh. Kështu që do të mundohem që rinia të fokusohet më shumë vetëm tek
këto shërbimet financiare. Do t'jenë detyrum të shkojnë në universitet apo prapë pe shtëpisë, sikur administrata? Jo, ne jo, detyrime nuk do të ketë. Ne jemi shumë një parti demokratike, një parti që beson në vlera evropiane dhe nuk mund ta detyrojmë askën të bëjë asgjë. Mundem më shpresu për Ulpianën Evropiane në të ardhmen, në kuptimin e dot universitetit. Kuptohet, kuptohet, Ulpiana Evropiane është qëllim i yni i kahmatshëm. Po është një praktikë që ne mundohemi që t'ua thjeshtojmë dhe t'ua lehtësojmë sa më shumë jetën qytetarëve. E dim që edhe gjatë studimeve shumë prej tyre ndoshta edhe duhet të, deri sot plot kanë menduar që duhet të ke nevojë të studiojnë dhe ta bëjnë një studim për temë të diplomës, po disa prej tyre janë treguar zakonisht më kreativ në këtë fushë dhe ose i kanë blerë ose i kanë porositë dika këto punime dhe çuditërisht këta janë njerëzit që kanë sukses më shumëti, kështu që në fakt është një mënyrë e një treguës i kreativitetit ati personit dhe një treguës i aftësive të ti menagjuese për të arritur në qëllimet e ti apo të saj. Kështu që në universitetet që ne do t'i hapim, blerja e punimeve shkencore do të jetë një praktik zyrtarisht e futur në sistem, sepse për momentin është shumë e jo formalizume, është vetëm po, u bëja deta, jo, ka kështu të formalizume dhe diku, po besojnë liberalizim, unë jam për liberalizim edhe pse jo. Kryetar mos po ndrëni, mos po ngatroni idenë e kryetarit Prishtinës me kryeministrin, sepse kryeministri po krijon universitete jashtë Prishtinës, a mos rastësisht edhe ju i keni dhënë leje që të themelojë universitete jashtë Prishtinës? Ju nuk po kandidoni për kryeministrin e Kosovës? Është pikrisht kjo që ne jemi kryetari, ne si kryetari komunës nuk do të kishim kompetenca për të themeluar asi universitete ka që madhore dhe këto presim ne që do të bënë në bashkëpunim ose me kryeministrin e tanishëm ose pasi që unë të bëm kryeministr. Nuk e shojmë këtu ndonjë problem, asë nuk e shojmë problem faktin që kryeministri tha që sot premton universitete, pasi që ne konsiderojmë si një bashkëpunues të tepër të mirë me ne, dhe në këtë mënyrë nuk na vjen keq, përkundrazi jemi shumë të lumtur që i përdor këto ide tona kaq përparimtare edhe për komuna tjera. Unë pajtova me Petricin, unë besoj që kandidimi i kryetarit legjendar nuk vlen veç për nivelin lokal. Kjo është tu kandidu në të gjitha nivellet e pushtetit. Nuk është vetëm kandidaturë për kryeqytetin. Por pika ku isha nalë unë është, më intereson, nështëta për faktin që Prishtina është kryeqytet dhe naturisht me automatizëm është legjendar, pse një koncentru veç në Prishtin, po për shembul duke pas parasysh faktin që Skëndera i prodhën njerës të fort, pse se keni bo një degë edhe në Skëndera i për shembul, me kandidu edhe atje. Arsua shumë e thjeshtë, të unë jetoj në Prishtin, tash nëse kisha qenë banori Skënderajt, atëre Skënderaj kishë qenë komuna prej cilës kishë fillu edhe aktiviteti i partijës fort, mirë po duke pas parasysh që jam banori Prishtinës dhe nuk e kam ndërmend të... Spaku, unë nuk e kam përshtypjen për momentin që jeta ime do të ishte më e mirë në Skënderaj, sa do që ndoshta përka infrastruktura Skënderaj është shumë përpara se Prishtina, por unë jam një njëri që më pëlqen sfida dhe më pëlqen të jetoj në këtë qytet që i ka këtu sfida dhe për këtë arsye e kam pasi më të udhës që t'i kushtojmë një rëndësi Prishtinës, pasi që është lënë mbrapa, e pastaj ndoshta të vazhdojmë edhe në komuna tjera. Skënderaj ka funksionu shumë mirë dhe rësat nuk e shënë dhe një arsye që të intervenojmë aty, është shambull për gjitha komunë. Unë e patja edhe një pytje shtesë nëse banë të fundit, prej meje, doma, natyresht, qëfar ofron subjekti juaj për pensionistët duke pas parasysh faktin që perspektiva e tërë është prapa? Për pensionistët, që ka mund të premtojmë aty? Ne po premtojmë që shumicën e njerëzve do t'i
largojmë, nëse mund të them në kështë fjallet dur, largojmë nga puna, që njerëzit të mos kenë nevojnë për punë, kështu që një farë mënyre... Të veshme pa... përgjëtsin për punë, të zhveshme nga përgjëtsia për punë. Kështu që një pas ardhjes tonë në pushtet, pa ka shumë i humbë edhe kuptimi kategorisë pensionistëve, pasi që njerëzit do të pensionohen prej moshës që vdi. Prej momentit kur një punë, fakt. Po pra. Kështu që si kategori e tillë nuk do të ekzistojnë në shtresat tona shoqërore. Kryetar, janë disa probleme në Prishtinë, ta zëm janë tetë qirë dhe publiko dhe nëse s'ka bëjnë. Janë disa gjelbrime, do thotë, në disa pjesë, është një park brenda qytetit, janë disa parkingje, janë... Qa të dojnë me ato si probleme? Shë me problemet e qerdheve, gjelbrime... Po, gjitha këto, do thotë me se cilën, veç e veç. Me disa hapsira ku mund të ketë ndërtime, do thotë, edhe nuk janë bërë deri me tash. Ka plot hapësirë në Prishtinë, ta zëmë edhe duke përfshi lagjet matë pa urbanizume, që është Ulpiana, Bregu i Djelit, plot lagjet tjera, ndoshtë qendra Dodona, sigurisht. Me hapësirat e gjelbërta, ne kemi thënë edhe me herët, që janë shumë të panevojshme, dhe vetëm zënë hapësirë. Prioritet më i madh janë parkingjet, kështu që gjithdo hapsira gjelbër do të shëndrohet në një parking, në këtë mënyrë gjithë janë më të lumtur. Qerdhet në fakt nuk duhet të ekzistojnë në numër kaq të madh. Besoj që janë të shumta. Fëmijët duhet të mësojnë të dalin dhe të rriten në rrugë. Nuk e shoh të arsyeshme që të shpenzohet dhe të krijohet një objekt apo që të ketë njerëz të punësuar që të miren me atë punë, kur shumë lehtë fëmijët mund të kënaqen edhe vetëm duke i lënë në rrugë. Ne jemi rritur duke luajtur në për parkingje. Kështë në këtë mënyrë edhe rritja numrit të parkingje. Nuk duhet t'i privojmë fëmijët nga ajo përvoja këndshme që kemi pas për ta nxjerrë topin nga përfundi automjeteve, ajo ka qenë. Edhe një pyetje do të thotë prej anës tam, ndërkohë që mund të ketë edhe një pyetje. Çfarë do të bëni me 30% të ndërtimeve me leje në Prishtinë? Ne si parti luftojmë shumë për të drejtën, një nga të drejtët themelore të njeriut, e cila është edhe e drejta për ndërtim. Neve na duket se ka qenë shumë e kufizuar edhe kjo liri për qytetarët deri sot, dhe marja e lejeve do të bëhet shumë e thjeshtë, shumë e lehtë për së cilin, dhe vetëm në kusht, në fakt ne që kemi thënë që do të jetë për marjet e lejeve, është që ta parashojnë në plan projektin e tyre edhe mbi ndërtimin që duhet ta ketë ai objekt. Pyetja ime ishte për ndërtimet që janë bënë vitet 70-ta që kanë plan edhe kanë një leje. Çfarë do të bëni me to? Bëhemi realist, nuk kemi çfarë të bëjmë me to se ato vetëm janë ndërtuar, tash ti rënojmë, është pak si. Jo, më një leje, që është më zgjatë një zgjidhje. Ose edhe një kërkesë të bëhet një mbi ndërtim aty ku nuk është bërë. Mund të ketë ndërhyrje që të mos e prishin imazhin e Prishtinës, ndoshta edhe ato, mirë, po këtu e kemi grupin e arkitektëve, grupin e ekspertëve për këtë fush dhe besoj që zgjidhjet që do t'i gjinden këtyre ndërtesave do të jenë të pëlqyeshme edhe nga vetë qytetarët. Po nuk është që ka shku shumë keq deri sot, të jemi të sinqertë, spaku katet e para të këtyre ndërtesave lulëzojnë për nga kreativiteti i çdo lokali që i ka rënë mend të bëjnë para biznesit të tyre. Është bukuri kur kalon në për rrugët e Prishtinës dhe e sheh atë laramanin e
reklamave çdo 5 metra që kanë këto dyqane. Pra se që këto kanë qenë katët e para të ndërtesave për banim, tash janë shëndruar në lokale afariste dhe në këtë mënyrë edhe i ka njep karakter atyre ndërtesat monotone që ndoshta në fillimisht kanë qenë. Kur jemi të ndërtesat edhe e fundit pytja, që do të bëni me Prishtinën që të ashtu quajtur të vjetër do të thotë në pjesën ka muzeu dhe poshtë, do të thotë që do të bëni me ato objekte, që do me gjasë janë atë pashfrytëzushme? Janë të pashfrytëzushme dhe planet tona janë që ato që i shojmë si të panevojshme duhet të rënohen, pasi që nuk përbëjnë ndonjë rëndësi të madhe. Janë të vjetruara, kanë infrastrukturë të dobët, nuk mund të shfrytëzohen për diçka shumë fitimprurëse. Kështu që edhe janë shumë të rrezikshme edhe për vetë qytetarët. Ne kemi vrejtë që këto objekte që janë pak më të vjetra që konsiderohen si trashëgimi kulturore, shumë lehtë edhe djegën vetvetiu. Kështu që është për të mirën e qytetarëve që ose të rënohen ose të investohet në to që të bëhen ndërtesa moderne, që të jenë kështu me një arkitekturë, si shembull shumë i mirë është Swiss Diamond Hoteli, cili është kështu fjala e fundit e një arkitekture moderne, e cila megjithatë e ka ruajtur një karakter të antikitetit që e ka pas edhe hoteli Iliria. Dren, po të... Visar, cili do tjetë pas gjithës ju e sekretar, cili do tjetë roli asamblesë komunale në Prishtinë, a do duhet të ekzistante e tashmë? Po, do duhet të ekzistante, pasi që është një farë mundësie për plot njerëz që ta kenë një aktivitet kështu. Është një vend mos pune edhe kuvendi, kështu që është njërë shumë e mirë që të përfitojnë në nënkryetarët tanë. Kuptohet karakteri i kuvendit do të jetë për miratimet të vendimeve që i merë kryetari, dhe jam i sigur që të gjithë asamblistët edhe e dinë rolin e tyre aty dhe nuk do të ketë asnjëherë ndonjë protestim, nëse mund të thoj, në vendimin tonë. Okej, në çën aspekti po ngritem në komp. I kam dy pyetje e kryetar. E para ka të bëjë me nuk i kemi dëgjuar duke folur deri tash për mbrojtjen e votës. Këta parti thonë që do ta mbrojmë votën më 3 nëntor. Çfarë plani keni ju dhe si keni menduar ta mbroni apo thjesht emri partia Fort do t'ju mbrojë nga vjedhja e votës, edhe dyta do ta respektoni heshtjen e parazgjedhore, domethënë të fushatës, dy ditë realisht 24 orë para ditës së zgjedhjes. Për mbrojtjen e votës, unë besoj që vetë qytetarët e Kosovës janë aq të ndërgjegjshëm dhe se askush nuk do ta vjedhë votën e Partisë Fort. Vota e Partisë Fort është votë fort dhe nuk ka nevojë për mbrojtje. Po, në anën tjetër nuk ma merë meja se është edhe shumë e nevojshme kjo punë, pasi që më do këtë është ma shumë një bindje që është kriju që votat vidhen. Më do këtë se Kosova në fakti përmbush të gjitha standardet evropiane të zgjedhjeve, dhe se është ma shumë një propagandë, kështu që bëhet prej medjave për t'ja prish imazhin, ashtu mund të them që është një propagandë qëllim keqe për Kosovën t'ja prish t'i prish punë në integrimet e saj drejt Evropës, dhe realisht nuk ka vjedhje të votave. Ashtu mund të ketë ndoshta ndonjë habi të ndonjë komisioneri aty këtu, po vjedhje të qëllimshme unë refuzoj të besoj që ka në proceset tona zgjedhore. Edhe heshtja parazgjedhore. Heshtja parazgjedhore, ne në fakt e kemi vlerësuar që fushata jonë ka qenë aq e suksesshme sa që ne heshtjen do ta nisim dy ditë më herët. Faleminderit. Në pyetje tjetër? Jo. Po, më fal. Vetëm merr mikrofonin këtu. Një martani, një që i ke hallës tem, tha që Visari ka me dalë me 2 nëntor në publikisht edhe ka me thonë që kjo ka qenë veç një satirë, unë nuk do të marrë pjesë në zgjedhje. Nga kjo kuptova që qytetarët ende nuk po mund me besu që ju për vërtet keni marrë përsi për veç Prishtinën. A mundi me garantu për këtu që ju keni me marrë pjesë në zgjedhje?
Po, duta, se është, është një problem i vërtet kjo që shumë njerëz ende nuk mund ta besojnë që një gjë kaq e mirë po ndodh në Kosovë. Kështu që po, i garantoj të gjithë që ne do të marim pjesë në zgjedhje dhe nuk do të ketë, ai skenar nuk do të ndodhë që të dalim një ditë për para. Jo. Zvjen shprej. I merë për kam përshimin që përmerë shënimi? Jo, në fakt nuk kam nevoj, unë programin veç e kam ledzu, kam studiu edhe pajtona me gjithë lërmi pësumin e partijës fort, kështu që s'po marë shënime, nuk kam në i pytje tjetër, vetëm një dëshuroj sukses. Po, do të bëjmë edhe një pytje, sot keni promovuar një liber, do të një liber biografik, tuaj, cëllat kanë qenë reagimit e para, ose qëfar përmban libri? Libri përmban është një liber i vogël, cili përmban citatet të mija, që janë bërë, që i kam thënë gjatë këtyre dy muajve të fundit kryesisht, e ka për qëllim që ti iluminoj me dije qytetarët e Kosovës dhe është në një format pak më të vogël që njerëzit edhe ta kenë më lehtë ta marrin me veti atë që gjithmonë ta kenë një këshillim në gjepin e tyre që të jenë të ndihen më afër me politikat tona. Kuptohet që kjo është bërë ndoshta edhe gjatë fushatës, po kjo edhe është qëllimi, që të fitohet sa më shumë vota. Dhe një nga pyetjet që e pata sot nga dikush është se a do të ketë edhe botime tjera. A kuptohet që deri në zgjedhjet e ardhshme, unë me siguri do të them edhe shumë gjëra tjera që janë përndritëse për qytetarët. Dhe vëllimi i dytë do të dalë në prag të zgjedhjeve të ardhshme. Mirë për zakonisht, politikanët i bëjnë disa libra pasi që të kenë një karierë politikë, do të edhe në fund saj bëjnë një libër biografik ose autobiografik varësisht prej modelit që zgjedhin. Pse para zgjedhur, përpos kësaj që iluminimi nështë ta është një ndër qëllimit, cëla është përvoja karierës tuaj politike, nëse nuk është të fsheft të na thoni që në fakt ideja themelimit partisë fort është zhgënimi me pozicionin në për parti politike që ju keni qenë ndoshta në të kaluamën? Jo, kjo zhgërgjim një asë njerë nuk kemi pas, jo vetëm tek partijët politike. Ne kemi qenë shumë të knaqër me punën dhe qasjen e tyre që kanë pas në punën që e kanë bërë, në punën e paljashme, jo vetëm tek partijët politike, por edhe te mënyra e shprejhjes, mënyra se si një qytetar i Kosovës është trajtu nga partijët politike, besoj që është për gjitho lavda dhe besoj që në fakt qytetarët e ndinë edhe një farë borgjë, një farë obligimi që ata kanë ndaj partive politike dhe ndaj kësaj demokracie se ndinë shumë të nderuar dhe shumë shpesh nuk dinë se si të falenderohen. Kështu që nuk pajtohem me atë që ka pas këtu ndonjë zhgënjim nga ana jona, po zhgënjim tek qytetarët, unë mendoj që është e pamundur që të ndëgjosh ndonjë qytetarit të dëshpëruar. Sa i përket pyetjes për librin dhe përvojën, është ajo që ndoshta mua më karakterizon është që përdallim prej këtyre shembujve që i përdore ti, është se unë nuk preferoj të shikoj mbrapa. Ne jemi parti vizionare, ne shikojmë për para, andaj fillimisht vinë librat, pastaj veprat. Mosë në koptohë, është libër me poezia me tregime. Jo, më thënë një legendarë, besoj që këtu i kanë dimu shumë edhe libri i biografia Zotit Pacolli, keni ledzu me shumë për kushtime dhe ndoshta ju ka shërby për si udhërfys për libër në juj. Nuk ka qenë udhërfys... Apo ka qenë një kohë? Është, jo, nuk është, ajo është libër për gjitho lavdatë, në fakt është, ajo është më shumë inspirim për të marrë me politikë, në përgjithsi, është inspirim jetësor. Nuk ka qenë inspirim direkt për librin, pasi janë dy libra të ndryshëm, njëri është libër biografik, kjo qëtëri është një libër me citate, kështu që nuk ka shumë në gjashmëri mes këtyre dyjave mirë, po besoj që në të ardhmen do të kemi edhe një libër biografik për kryetarin e partijës fort, po
jeta nga sfida në sfide, Bexhet Pacollit është diçka që ja rekomandoj të gjithve për ta lexuar dhe besoj që do ta vreni edhe ju se ku vjen inspirimi i shumë të bëmave të Partisë Fort dhe shumë projekteve tona, shumë prej. Unë po nëse më lejohet unë kisha dhënë edhe një kërkesë, natyrisht propozim, nëse e pranon kryetari legjendar, a ekziston mundësia që hyjneshën në front ta zëvendësoni me filxhanin e kafës, me makiaton? Do më thonë, makiato të jetë logo zyrtare komunës Prishtinës. Tash, ajo do të ishte pak në konflikt. Sa do që është ide e mirë, është ide fantastike, mirë po ideja jonë për simbolet e komunës Prishtinës është që të lëshojmë ato si hapësira reklamimi. Kështu që kompania, kuptohet, kjo bëhet në partneritet publiko-privat, kompanit që investojnë më shumë. Ajo kompani që paguan çmimin më të lartë, ajo edhe do të ketë drejtën që logo e asaj kompanie të jetë edhe logo e Prishtinës, spaku për 4 vite, dhe kështu do të bëhet ko pas kohë që çdo dokument zyrtar të ketë edhe logo në një kompanie vendore apo internacionale. Ne jemi shumë të hapur dhe mundohem të mbështesim këto politika që tjenë të përfshira dhe edhe bizneset e huaja të investojnë në sektor. Në gjithë se këtë rast i përshtatet shumë besoj edhe konceptit Partisë Fort për vetë mos punen ose qasje në mos punes që ka për gjithë. Në kuptimin, në mënyrë statike. Pikërisht për ato, domethënë, zbesoj që kryetar duke qenë në një farë formë edhe përfaqësues i partive tjera, ne i përjapim rastin që të bëni një mesazh për qytetarët e Prishtinës atë Kosovës, sepse një gjatë tillë nuk i kemi dhënë mysafirëve para prak. Duke qenë në përfundim, kërkojmë nga ju një mesazh përmbyllës për qytetarët e Prishtinës, duke ditur që ky diskutim do të del shumë shpejt, do të del edhe online, do të shpërndahet nëpër gjitha rrjetet sociale, do të thotë edhe nëpër websajte të ndryshme. Faleminderit. Mesazhi im për qytetarët e Prishtinës, por edhe për ata të komunave tjera, për çdo qytetar është që të kenë sa më shumë besim tek partitë, jo vetëm tek Partia Fort, por edhe të gjitha partitë tjera, të mos përfshihen në politikë, të largohen sa më shumë nga politika, të na lënë atë punë neve, pasi që nuk është interesant, është punë e mundimshme, është punë monotone, nuk ja dëshiroj as kujt që ta ketë barën që e kemi ne, është një punë me shumë përgjegjësi dhe për këtë arsye ata vetëm duhet të na besojnë neve këtë përgjegjësi që ne do ta kryejmë një punë të shkëlqyer dhe të vazhdojnë në jetën e tyre të zakonshme. Vendimet që miren nga politika, vendimet që ne i marrim, nuk janë diçka që i prekin direkt, nuk janë diçka që ka nevojë edhe të informohen shumë për to. Kështu që sa më shumë të ndahet politika nga vetë jeta e qytetarit, unë besoj që është një sukses tepër i madh i partisë. Kjo që ju do të vendosni në rezidencën e juaj transparente, siç e keni quajtur? Po, ajo është një nga projektet tona kryesore. Do të pas marrës për shtetit, ju vendosin aty dhe qytetarët nuk kanë nëj interes për më lodhë për ju. Jo. Se shohin, edhe aty shohin vëtëm tek këto hapsirat e arktimit, kuptohet nuk ka ndo një qasje tek ato vendet ku mund të ketë mbledhe dhe do të ketë, ku mund të ketë ndo një karakter politik, nëse mund të temë, është vëtëm tek hapsirat arktuse, të fushat e sportit, aty mund të kenë qasje dhe vetë qytetarët për ta parë kryetare. Atër, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit.